Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Airport. Është një vend në Europën perëndimore me të cilin kemi marrëdhënie të shkëlqyera diplomatike tashmë prej dekadash. Një vend që I kushton një rëndësi të veçantë zbatimit dhe respektimit të drejtave të njerëzit, një vend që ka dhënë një kontribut i jashtëzakonshëm në Shqipëri, veçanërisht sa I takon zhvillimit dhe emancipimit të shoqërisë civile dhe në fushën e drejtësisë. Megjithatë është një vend që shumë shqiptar e perceptojnë si një vend skeptik sa I takon integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E kam fjalën për Hollandën. Çfarë mendon Hollanda për zhvillimet më të fundit politike në Shqipëri? A ka ndryshuar ndo pak qëndrim Hollanda që nga dhjetori vitit kaluar, kur bashkë me shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian nuk ishin mjaft të bindura dhe vendosën të japin pak kohë më shumë Shqipërisë derisa të merrej vendimi për t'i dhënë statusin kandidat ose jo? Pikërisht këtyre pyetjeve do të përpiqemi t'i japim një përgjigje sonte. Kam kënaqësinë të kem të ftuar sonte në Airport ambasadorin e Hollandës në Shqipëri, zotin Martin Delabey. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Welcome to Airport. Thank you very much. Faleminderit shumë për ftesën. Shall we start with something nice? Because I know that... Le ta nisim bisedën me një ngjarje të këndshme, sepse këtë të diel ju festoni zyrtarisht ditëlindjen e mbretit, që shënon dhe ditëlindjen e mbretit Willem Alexander. Është një festë kombëtare apo jo? Dhe me sa kam parë është një festë shumë popullore. A mund na thoni diçka për historinë e kësaj feste? Well, since 1885 we already celebrate our national day. Që prej vitit 1885 ne festojmë festën kombëtare në ditën e lindjes së mbretëreshës apo të mbretit. Festa e parë ishte në 1885 me mbretëreshën Wilhelmina, kur e festonim ditëlindjen e saj në 31 gusht. Por vajza e saj Juliana lindi në 30 prill dhe më pas ishte mbretëresha Beatrice, vajza e mbretëreshës Juliana. Por ditëlindja e saj ishte në janar, në periudhë dimri, ndaj princesha Beatrice vendosi të festoj ditëlindjen e saj në të njëjtën ditë me nënën e saj në 30 prill. Dhe tani është ditëlindja e mbretit dhe jo e mbretëreshës. A ka ndryshuar ndo pak tradita? The tradition will be the same. We only change from... Tradita do të mbetet e njëjtë, thjesht kemi bërë një ndryshim nga 30 prilli në 27 prill, sepse është dita e lindjes së mbretit Willem Alexander. Kështu që kemi qëndruar afër datës së mëparshme, por që sot e tutje 27 prilli do të jetë festa jonë kombëtare, dhe këtë vit vendosëm të jemi praktik dhe ta festojmë të shtunën. We are very practical. We celebrate it on Saturday. Just out of curiosity. Thjesht për kuriozitet, do të jetë njësoj edhe në vitet që vijnë apo mund të ndryshojë, duke qenë se mbreti ka dhe një bashkëshorte që është mbretëresha Maksima. Until it is another queen or king, right? Yes, so we will now for the time that Po në fakt, për sa kohë Willem Alexander do të jetë mbret, do të festojmë ditëlindjen e mbretit në 27 prill, derisa ai të heqë dorë nga pozicioni I tij, dhe më pas do të kemi sërish një zonjë, sepse vajza e tij më e madhe do të jetë trashëgimtarja e fronit. From his position, and then we have another lady again because the oldest daughter is then she's the heir of the throne. I see. What are the most... Dhe cilat janë disa nga pjesët më interesante të festimeve në këtë ditë? In the Netherlands, it's almost all municipalities, all towns. Në Holland thuajse të gjitha bashkitë dhe qytetet e festojnë ditën e mbretit. Në shumë raste ka koncerte pop. Është edhe tregu I lirë, veçanërisht në Amsterdam, ku është tepër popullor dhe të gjithë dalin në rrugë të shesin. Sapo do t'ju pyesja për këtë. Në tregun e lirë njerëzit lejohen të shesin sendet e tyre pa qenë të detyruar të marrin leje nga autoritetet dhe pa paguar TV-shën, çka është shumë interesante në fakt. Po pse e bën qeveria këtë? It's a popular festival, so it's not for the business. Po sepse është një festival mjaft popullor për njerëzit e thjesht, jo për biznesin. Ndonjëherë pasi qerit shesin ëmbëlsirat e tyre në rrugë dhe jo në dyqan. Dhe këtë e bëjnë shumë dyqane. Veç kësaj, edhe njerëzit lejohen të shesin orën ditë shtëpisë së tyre. Për shembull, nëse mund t'ju tregoj historinë e djalit tim, kur ishte 5 vjeç në qytetin ku jetonim dikur, ai merrte të gjitha lodrat e tij dhe vendoste një batanie në rrugën pranë fëmijëve të tjerë dhe I shiste, le të themi për 50 cent. Dhe kur fitonte 1 euro mezi priste të shkonte me njëherë t'i shpenzonte duke blerë lodrën e një fëmije tjetër. Dhe kështu në fund të ditës kishim po aq lodra sa në fillim, por tregon se si fëmijët nisin të negociojnë për çmimin e lodrave. Është një treg shumë popullor dhe mos gabohem edhe vetë mbretëresha blen produkte në këtë treg apo jo? So it's very popular.
Po në fakt, është shumë popullor dhe familja mbretërore në Holland këtë ditë shkon të vizitojë një ose dy qytete në Holland. It's really a very relaxed, a very popular event. Këto festime organizohen nga ato që njihen si komisionet portokalli, por në këto vitet e fundit duket se kanë patur pak vështirësi në rekrutimin e anëtarëve të rinj. Mendoni se të rinjt holandez janë të interesuar në këto lloj aktivitetesh? What is your opinion? No, well, most of these committees, you have them in each town. Pjesa më e madhe e këtyre komisioneve, të cilat janë në çdo qytet, janë një iniciativë private dhe këta njerëz mblidhen së bashku dhe organizojnë festimet e kësaj dite për fëmijët e vegjël, koncerte për të rinjt, ndaj dhe nevojiten vullnetar për të organizuar këto gjëra. Dhe natyrisht që kur bëhesh pjesë e tyre vazhdon për aq kohë sa mundesh. Mosha mesatare e këtyre komisioneve, më duhet ta them, është disi e vjetër, por duke pasur parasysh pjesëmarrjen e shumë të rinjve në këto evenimente, më bën të mendoj se nuk ka arsye për të shqetësuar sepse në të ardhmen, edhe ata do të merren me organizimin e këtyre festimeve. Shumë të rinj në fakt, në nivel lokal marrin pjesë në organizime. Nëse ka një koncert, ata e organizojnë vetë dhe kjo traditë do të vazhdojë për sa kohë kemi një mbret. Do të festojmë dhe gjithmonë do të ketë njerëz që do të merren me organizimin. We will have always people that organize these events in the towns in the Netherlands. Po përsa i përket traditës së festimeve këtu në Tiranë? Pash që sot keni organizuar festime në rezidencën tuaj. Është diçka që e bëni çdo vit? Yeah, every year we also celebrate the King's Day. Po në fakt, çdo vit ne festojmë ditëlindjen e mbretit. Më duhet ende të kujtoj veten se tashmë quhet dita e mbretit sepse për vite me radhë ka qenë dita e mbretëreshës. Vitin e kaluar ndodhi ndryshimi dhe duke nisur që nga ky vit, ne festojmë për herë të parë ditën e mbretit. E festojmë gjithmonë me një pritje në ambasadë. Këtë vit e bëm në rezidencën time. Ishte vërtet kënaqësi dhe një moment i këndshëm për të festuar me autoritetet shqiptare, por edhe miqt, komunitetin e biznesit dhe komunitetin holandez në Shqipëri. A është i madh komuniteti holandez në Shqipëri? It's not that big, but some of the Dutch... Nuk është shumë i madh, por disa prej holandezëve që janë këtu kanë shumë vite që jetojnë në Shqipëri. Bëhet fjalë për rreth 800 holandezë që jetojnë aktualisht në Shqipëri. Pjesa më e madhe e tyre mezi e presin këtë moment, sepse në këtë rast ne sjellim nga Holanda djathin ton tradicional dhe peshkun tipik holandez. Good and beautiful characteristic of your country is the royal family. Një tjetër karakteristike vendit tuaj ndërkaq është edhe familja mbretërore. Dhe muajin e kaluar, mbreti Willem Alexander mirëpriti liderët botëror për samitin e sigurisë kombëtare. Ishte interesant shkrimi që bëri e përditshmja Daily Telegraph, sipas së cilës thuajse të gjithë liderët botëror burra u mahnitën nga bukuria e mbretëreshës, sepse ajo është një zonjë vërtet e bukur. Ndaj po mendoja, a ndodh edhe tek ju siç ndodh në Britaninë e Madhe ku media bën thashë theme dhe ndjek nga pas familjen mbretërore, apo e juaja është një familje mbretërore disi më e qetë? Or it's much quiet royal family? The royal family in the Netherlands is really open. They have not only their royal obligations, but familja mbretërore në Holland është mjaft e hapur. Ata nuk kanë thjesht detyrimet e tyre mbretërore, por edhe mjaft përgjegjësi kundrejt shoqërisë. Dhe përpara se të bëhej mbret, princi William Alexandre, i cili është ekspert i ujit, ka marrë pjesë në shumë seminare ndërkombëtare për të promovuar mirëpërdorimin e ujit dhe higjienën publike. Ndërsa mbretëresha Maksima është një ekonomiste nga arsimimi dhe profesioni gjithashtu. Ajo është përfaqësuese speciale e sekretarit të përgjithshëm të OKB-s për financat e përgjegjshme. Ndaj edhe ajo udhton nëpër botë në takime me liderët botror ku diskuton për çështje të rëndësishme, çka tregon se ata e dinë shumë mirë se çfarë ndodh në shoqëri. Kjo është një pjesë e jetës së tyre profesionale dhe sociale. Nga ana tjetër, ju mund të shihni se si ata shëtisin në mbarvendin në ditën e mbretit, por edhe kur janë me pushime. Ata kanë gjetur një mënyrë shumë praktike për të menaxhuar shtypin. Nëse ata shkojnë me pushime në verë apo në dimër, ata e lejojnë shtypin që të bëjë fotografi dhe të bëjnë intervista në ditën e parë, por kanë rënë dakord që pjesa tjetër e pushimeve është private, kështu që media nuk i shqetëson më. And to write about the royal family, and they get all the opportunity to do so. I see. Let's talk a little bit about... Le të flasim pak për ju, zoti ambasador. Ju tashmë keni 2 vjet në Shqipëri, apo jo? Po, 2 vjet. Kam mbërritur në 2012-ën. How do you feel? Do you feel home yet? Dhe si ndjeni? A ndjeni si në shtëpi apo ju mungon shumë Hollanda? Well, I've been professionally traveling now over the past 16 years.
Kam udhëtuar për çështje pune për 16 vitet e fundit. Është gjithmonë bukur të jesh në shtëpi në Holland. Gruaja ime dhe unë kemi udhëtuar nëpër botën arabe, Amerikën Latine dhe tashmë jemi në Ballkan. Dhe kemi gjithmonë aftësinë që të ndjehemi mirë në një kulturë dhe vend të ri, dhe Shqipëria po na trajton mjaft mirë. And Albania is treating us very well. Could you make a difference, for example, which is... A bëni dot ndryshimin mes këtyre tre kontinenteve, se ku jeni ndjerë më mirë? From these continents? I can't say I feel better because the differences are really big. Nuk mund ta them se ku ndjehem më mirë, sepse ndryshimi është me të vërtetë i madh. Bota arabe ka traditën e saj kulturore ku e ndjen vërtet se je në një kulturë të ndryshme, ndërsa Amerika Latine do të thosha për shkak të traditës së fortë katoliko-romane të bën të ndjehesh lehtësisht si në shtëpi. Dhe këtu në Shqipëri për mua është hera e parë në vendet e Ballkanit, që në fakt është pjesë e Europës dhe ndaj ka qenë shumë e lehtë të ndihesh si në shtëpi. Of Europe. So that also make it, for me at least, easy to feel at home in the Balkans. Si është dita juaj në Tiranë, përveç punëve që keni në ambasadë natyrisht? Well, my wife are here. We have one son and a granddaughter. Bashkëshortja ime është këtu me mua, kemi një djalë dhe një mbes madje. Ata do të vinë të na vizitojnë këtë verë, por zakonisht jam shumë i zënë si diplomat me punën në ambasadë, kontaktet me ministrit, komunitetin holandez të biznesit në Shqipëri, por edhe biznesin shqiptar që bën biznes në Hollandë. Dhe në fushën e kulturës ka mjaft lidhje që ekzistojnë mes Shqipërisë dhe Hollandës, por ka edhe programe të tjera bashkëpunimi, si për shembull asistenca jonë në fushën e sundimit të ligjit. Pra është një program vërtet i ngjeshur ai që kemi në ambasadë. Quite a busy program we have in the embassy. Po pushimet e verës apo fundjavat, ku I kaloni? Dilni jashtë Tirane? A ka ndonjë qytet që preferoni shumë? I like to go around. The country. Më pëlqen të shëtis. Është e lehtë të shëtisësh në për të gjithë vendin dhe njerëzit janë shumë miqësor. Ndaj s'kam asnjë hezitim të shikoj rreth e rrotull, pasi është shumë bukur veçanërisht për gjatë Bregdetit. If you go along the coast, you have seen the coast. E keni parë Bregdetin? Almost from north to south, and it's. Kam qenë që nga veriu deri në jug, është ndryshe në çdo pjesë të vendit dhe secila ka bukurinë e vet, por edhe zona malore është e mrekullueshme. Thjesht parkoj makinën dhe filloj të eci. Pra ka shumë gjëra për të bërë në Shqipëri dhe ka shumë pjesë që nuk I kam parë ende. We do in weekends, and that's what we do when we have time to go around. Let's talk a little about. Le të flasim pak për marrëdhëniet mes Hollandës dhe Shqipërisë. Si janë këto marrëdhënie aktualisht? In your opinion? I think they are very good. They are intensive and they are growing in intensity. Mendoj se janë shumë të mira, janë mjaft intensive dhe po rriten në intensitetin e tyre. Ka gjithnjë më shumë interes në Hollandë për të mësuar se çfarë ndodh në Shqipëri. Dhe natyrisht Shqipëria ka një interes të madh për të vështruar drejt Europës. Ndaj mendoj se ekziston një lidhje e mirë. Shumë shqiptarë njohin Hollandën, kanë studiuar aty apo kanë marrëdhënie biznesi. Pra ka një lidhje të fortë në botën akademike dhe atë të biznesit. Në përgjithësi do të thosha se ne mund të intensifikojmë edhe më shumë lidhjet tona. Ka ende shumë mundësi ekonomike për të shfrytëzuar, për të rritur investimet dhe ka shumë gjëra për të bërë ende, por mendoj se kemi një piknisje të mirë. Also of economic development to gain, more investments, more things to do. But we have a good, say, starting point. Since you mentioned the students, you mentioned a little bit earlier. Me që përmendët studentët dhe lidhjet kulturore, cilat mendoni se është fusha më e rëndësishme në marrëdhëniet mes dy vendeve tona? Pra, ku mendoni se lidhja është më e fortë? The economic links or the rule of law? Where do you think the connection is much more stronger between our countries? They are in different. They are different fields. In the rule of law, there is in some of the projects. Ato janë të ndryshme në fusha të ndryshme. Sa I përket sundimit të ligjit kemi mjaft programe dhe ka një lidhje të fortë, siç është ajo mes gjykatës së lartë dhe disa institucioneve në Hollandë. Është një lloj bashkëpunimi akademik në fushën e gjyqësorit. Po kështu edhe nga ana kulturore kemi marrëdhënie shumë të mira, si për shembull në balet. Një balerinë e famshme shqiptare interpreton në baletin kombëtar të Hollandës. Kështu pra kemi shumë lidhje. In the field of ballet, there's a famous dancer of Albania in the national ballet of the Netherlands. Really? And so there are many links. Yes. Yeah.
It's great to hear that. Yeah. That we have big artists that are doing good things around the world. Është kënaqësi ta dëgjosh këtë, por le të fokusohemi tek pjesa ekonomike e marrëdhënieve që është edhe tepër e rëndësishme. Tetorin e kaluar ju morët pjesë në një seminar të bësh biznes me Hollandën, ku theksuat angazhimin e vendit tuaj për të forcuar marrëdhënie dypalëshe në fushën e biznesit. A mendoni se ka një rritje të interesit nga ana e biznesit holandez për Shqipërinë kohët e fundit? Months or last year, let's say from October till now, has the Dutch business interest grown into Albania? Do you see real interest? Yeah, there is a real interest, and the interest is growing when Albania gets closer to the EU. Po në fakt ka një interes real dhe interesi rritet edhe më shumë, ndërsa Shqipëria i afrohet Bashkimit Evropian. Ajo që ne bëm në këtë seminar që ju përmendet ishte veçanërisht për sipërmarrjet e vogla dhe të mesme. Në Hollandë rreth 65% të ekonomisë, pra GDP-së së fituar e prodhojnë pikërisht këto sipërmarrje. Një sipërmarrje e vogël në Hollandë mund të jetë një sipërmarrje e mesme në Shqipëri, por aty mund të krijohen lidhje mes kompanive të dy vendeve dhe kjo gjë po rritet gradualisht. Kjo është edhe pjesë e punës së ambasadës për të afruar edhe më shumë komunitetin e biznesit në Hollandë me atë në Shqipëri. Dhe në këtë eveniment të veçantë ne e bëm këtë bashkë me kolegët e ambasadave në Prishtinë dhe në Shkup, sepse disa biznese nuk janë thjesht të interesuara në tregun e Shqipërisë, por edhe në atë të rajonit. Macedonia or in Kosovo, we will do this. What about the Albanian side? Because I asked you about the interest of Dutch business. Po për sa i përket palës shqiptare, si është klima e biznesit në Shqipëri? A është miqësore apo ka probleme? Are there problems in your point of view? Yeah, I think there is absolutely space for improvement, and that is part of, I think, Mendoj se ka absolutisht mjaft hapësirë për përmirësim dhe këtu hyn edhe përmirësimi i gjyqësorit, ku ju keni vërtet nevojë që të keni ligje më të mira që funksionojnë. Nëse dikush investon, ka nevojë të di që investimi i tij do të jetë i sigurt. Nëse dikush blen një cop tokë, ka nevojë që ta di se do të jetë e tija dhe në të ardhmen, dhe jo do t'i duhet të merret edhe me njerëz të tjerë që pretendojnë pronësinë e të njëjtës tokë. Mendoj se këto gjëra duhet të përcaktohen mirë dhe në këtë mënyrë do të rritet besimi tek komuniteti i biznesit, që të vijë dhe të investojë, dhe kjo është ajo çka keni nevojë. To come and invest, and that's what you need. I see. You mentioned the judiciary and Ju përmendët gjyqësorin dhe Holanda është një vend që ka dhënë kontribut domethënës për përmirësimin e sistemit gjyqësor në Shqipëri. A jeni ju i kënaqur me ritmin e reformave në këtë sektor? Of the changes of the reforms that are being done or that have been done in the judiciary. To be honest, I must say there's still a lot that needs to be done. Që të jemi sinqert, do të thosha që ka ende shumë punë për të bërë dhe mendoj se shumë punë duhet bërë edhe më shumë shpejt se sa ritmi i tyre në këto momente. Ka shumë pengesa që duhen eliminuar në mënyrë që gjyqësori të funksionojë si një institucion vërtet i pavarur dhe profesional, ku njerëzit të kenë besim tek mënyra se si funksionon drejtësia. Dhe kjo duhet të nisë që nga gjykimet e thjeshta e deri tek situatat më të komplikuara. What do you mean? Çfarë doni thoni me pengesa? Çfarë pengesash keni vënë re? You find. You need to have judges, for instance, that are well professionalized, professional judges. Duhet të keni gjykatës profesional që punojnë me profesionalizëm. Të gjithë interesat e tjera duhet të jenë jashtë gjykatës. Real as professional judges, and other interests should be outside the court. I see. I mentioned before in the beginning of our interview that E thash edhe në fillim të intervistës kur prezantova vendin tuaj që Holanda i respekton plotësisht dhe i kushton një vëmendje të veçantë të drejtave të njerëzit dhe lirisë së informimit. Po në Shqipëri, si është situata sipas mendimit tuaj? A zbatohen plotësisht këto të drejta? Fully respected in Albania, do you think so? There is a lot of attention on human rights in Albania. And we, as the Netherlands, put special emphasis on this. Ka mjaft vëmendje sa i takon të drejtave të njerëzit në Shqipëri, dhe ne në Hollandë vëmë një theks të veçantë. Ne jemi gjithashtu një prej vendeve të pakta në botë që e kemi ngritur këtë çështje, një nivel më lart, ku edhe në kushtetutën tonë ne promovojmë sistemin ndërkombëtar të drejtësisë. Pra në këtë drejtim nuk i referohemi vetëm Shqipërisë, por me që jemi këtu ne përpiqemi të promovojmë në Shqipëri të drejtat e njerëzit siç kemi bërë me komunitetin LGBT, të burgosurit dhe përmes agjensive ndërkombëtare si OKB,
edhe me komunitetin rom. Pra ka një sër çështjesh ku jemi të përfshirë dhe mendoj se ka një vullnet të mirë për të zgjidhur këto probleme në Shqipëri. And I think there is a good attention to some of these problems in Albania. Since you mentioned the prisons, which is a very important part of the judiciary and how it works. Me që përmendët burgjet, të cilat janë edhe një pjesë e rëndësishme e gjyqësorit dhe mënyrës se si ai funksionon. Vitin e kaluar mbriti këtu një delegacion nga Hollanda dhe vizitoi disa qendra rehabilitimi për të rinj. Si janë kushtet në burgjet e Shqipërisë? Conditions in Albania. This delegation consists of people from the Ministry of Justice. Ky delegacion kishte në përbërje punonjës nga Ministria e Drejtësisë së Hollandës, si dhe nga institucionet e qendrave të burgimit të rinjve, për të parë nëse mënyra se si ne I trajtojmë të rinjt në burgje mund të jetë e dobishme për Shqipërinë. Pra ka një lloj bashkëpunimi mes institucioneve në të dyja vendet për të fokusuar veçanërisht te kushtet e të rinjve në përburgje. Dhe një nga elementet e veçantë me të cilin shohim këtë problem është që të rinjt vërtet kanë nevojë të ndëshkohen për gabimet që kanë bërë, por duhet edhe të riintegrohen sërish në shoqëri për të mos përsëritur të njëjtat gabime. And one of the special elements we look at this problem is that Dhe një nga elementet e veçantë me të cilët shohim këtë problem është që të rinjt vërtet kanë nevojë të ndëshkohen për gabimet që kanë bërë, por duhet edhe të riintegrohen sërish në shoqëri për të mos përsëritur të njëjtat gabime. Pra nuk është thjesht për t'i futur në burg ata, por aty duhet të marrim arsimin dhe drejtimin e duhur për t'u rikthyer sërish në shoqëri. Por ka edhe situata specifike ku të rinjt nuk duhen lejuar të kenë kontakt me të burgosurit e rritur, që kanë kaluar shumë vite në burg. Ndaj projekti ka të bëjë me mundësinë nëse këto eksperienca të Hollandës mund të aplikohen edhe në Shqipëri. Specific conditions and the project is about to see if these lessons from the Netherlands can be useful to be applied in Albania. Let's talk about something very, very important for Albania, and I think it's important also for Netherlands, but for us it's much more important because we are on the first steps of the long road. Le të flasim pak për një çështje tepër të rëndësishme për Shqipërinë. Mbas e dini që sa herë që media shqiptare flet për integrimin evropian të Shqipërisë, Hollanda perceptohet si një nga vendet më skeptike kundrejt nesh. Çfarë shqetëson më shumë qeverinë hollandeze sa I përket Shqipërisë? Në mënyrë që shqiptarët që po na ndjekin në këto momente ta kuptojnë se Hollanda mbase nuk është aq skeptike, por strikte dhe e drejtë, siç thoni ju. That are listening to us in this moment, the Albanian people can understand that Netherlands maybe is not skeptical, it's just strict and fair, as you say. Yeah, and I must say, maybe we are not the only skeptical ones, but we are sometimes the ones that come out first. Më duhet të them se ne nuk jemi më skeptikët, por mbase ndodh që shpesh ata që ne bëjmë të qartë qëndrimin ton të parët, sepse na pëlqen që të jemi të qartë, ndaj edhe duket sikur jemi më skeptikët. Por mos harroni se vendimet merren gjithnjë në Bruksel dhe ne jemi një prej 27 vendeve antar që në fund jep kontributin e vet në këtë vendim. We are one of the 27 at the end that are contributing to the decision. But it is true. We, of course, we are not only so much skeptical, as we say, that we think. Por është e vërtetë që ne nuk jemi dhe aq skeptik. Mendoj se ne jemi strikt në kuptimin që disa rregulla dhe kriteret e caktuara janë përcaktuar, ndaj duhet I plotësoni ato për të bërë antar të Bashkimit Evropian me të gjitha fazat që ndodhen në këtë proces. Dhe kjo është faza fillestare, ajo që e quajnë kriteret Aki, në mënyrë që të bëni hapat e radhës, duhet të plotësoni këto kushte dhe Shqipëria I di mirë këto kushte. In Albania know these conditions. And we are fair in the sense that we say we will help Albania to meet the conditions. Ne jemi të drejtë në kuptimin që ne do ta ndihmojmë Shqipërinë të plotësojë këto kushte dhe ne nuk jemi të vetmit. Edhe delegacioni I BE-s po e ndihmon ashtu si në të gjitha shtetet anëtare. Make the next step, you need to earn it by really meeting these criteria. And that is no surprise to Albania because that is. Por që të bëni hapat e radhës duhet ta meritoni duke plotësuar realisht këto kritere dhe këtu nuk ka ndonjë surprizë për Shqipërinë sepse ka qenë pjesë e agjendës që në fillim. Ajo që ne themi është se nuk heqim dorë nga këto kritere. Ato janë serioze në mënyrë që të ruajnë nivelin e angazhimit të BE-s dhe ndaj ne jemi strikt. That's where we are strict. Yes, we are. Yes, yes, I understand, and I think it's good. E kuptoj këtë, por çfarë shqetëson realisht qeverinë hollandeze? The Dutch government in this acquis criteria. There are two main concerns there, and that is
the corruption in the country. Ka dy shqetësime kryesore këtu: korrupsioni dhe krimi i organizuar. Këto janë dy elementet kyç që duhen ndalur dhe janë dy pengesat më të mëdha që shpesh janë të lidhura me njëra tjetrën. Ndaj dhe ne flasim për gjyqësorin, sistemin ligjor dhe funksionimin e gjykatave. Ndaj dhe është e rëndësishme që ato të fillojnë të funksionojnë sipas principeve bazë të drejtësisë. Dhe atëherë këto pengesa do të zhduken, por duhet i zgjidhni problemet njëri pas tjetrit. And then these obstacles, they will disappear. And then from there you tackle one problem after the other. I see. Cili është vlerësimi juaj për situatën politike aktuale në Shqipëri? Right now in Albania. The current, there is a very good will to tackle these problems. We are monitoring this. Ka një vullnet të mirë për të përballur me këto probleme. Ne po e monitorojmë situatën nga afër. Ka ende një konsensus të gjerë që Shqipëria dëshiron të bëhet antare e Bashkimit Evropian dhe shpreson që të jetë e mundur të tejkalohen mosmarrveshjet në fushën politike në mënyrë që të merren hapat e nevojshme për të bërë fillimisht kandidate në BE dhe më pas me hapat e mëtejshëm. The first candidate to the EU and then take further steps. When you say that there is a huge consensus. Kur ju thoni ka një konsensus të gjerë, keni fjalën për qytetarët apo politikanët? Or both? Among the population? Certainly among the population, about 85% of the Albanians wants to be part of the EU. Pa dyshim që mes popullsisë rreth 85% e shqiptarëve duan të bëhen pjesë e BE-s. Të gjithë partitë politike gjithashtu kanë këtë si pikën e parë të programit të tyre. Por ndonjëherë nisin problemet kur nisin e diskutojnë se si të arrin këtë objektiv. Por pa dyshim që qëllimi që të gjithë ndajnë është se duan të bëhen antar të BE-s. But is it enough? Por a është e mjaftueshme kjo, pra thjesht të kesh qëllim të mirë? Just having the good intention, you think? No, because they have all political. Jo, sepse të gjitha partitë politike e kanë përsëritur këtë në 4 vitet e fundit dhe ende nuk ka shenja pozitive. Ndaj ka ende shumë për të treguar. So there is more they need to show. There is a huge debate, even right now, in these last days, about the territorial administrative reform, which is very important. Ka një debat të madh aktualisht në vend për reformën administrativo-territoriale, një reformë e rëndësishme kjo, e nevojshme dhe mbështetur plotësisht nga komuniteti ndërkombëtar. Por deri tani majoranca dhe opozita duket se nuk po gjejnë terren të përbashkët për të punuar së bashku lidhur me këtë reformë. A mendoni që ky është një zhvillim negativ dhe që mund ta dëmtojë procesin e integrimit evropian në këtë fazë ku ndodhemi? Do you think this is a negative development and which could undermine the integration process? Well, it is an important issue as such. Apart from the political dimension of it, everybody agrees that është një çështje e rëndësishme edhe larg dimensionit të saj politik. Të gjithë bien dakord që nëse paguan taksa në një bashki duhet të marrësh shërbimet për të cilat ke paguar, dhe kjo është diçka që nuk funksionon fort mirë në këtë vend. Pra në këtë mënyrë që të gjithë institucionet në nivel lokal të funksionojnë mirë nevojitet një riorganizim. Dhe në fakt më habit do të thosha fakti se të dyja partitë, qoftë ajo demokratike dhe ajo socialiste, bien dakord që nevojiten ndryshime. Ndaj shpresoj që të arrin të bien dakord për mënyrën se si duhet i bëjnë këto ndryshime. And that will be constructive opposition there. Natyrisht ka nevojë për një opozitë të fortë, sepse ju duhet një opozitë për të patur rezultate më të mira nga ky dialog. Dhe nga ana tjetër shpresoj që qeveria do të jetë gjithëpërfshirëse për të dëgjuar çka mund t'i hap rrugë një zgjidhje, por duhen të dyja palët. Nevojiten dy palë për të bërë hapa përpara në këtë proces. Dhe kjo është një mundësi për të punuar së bashku. Nëse më lejoni, do t'ju jepja shembullin e Hollandës, ku qeveria aktuale ka shumicën në dhomën e ulët të parlamentit, por jo në senat, kështu që ka nisur negociatat me opozitën për të arritur një marrëveshje për buxhetin e vitit të ardhshëm. Ndaj ju duhet të flisni me njëri tjetrin dhe të përpiqeni të arrini një marrëveshje. Ju jepni dhe merrni dhe rezultati është që të mund të qeverisni së bashku vendin. Opozita natyrisht kërkon pjesën e saj dhe qeveria thot se kjo është ajo çka ne ofrojmë, por kemi këto limite, por së bashku mund të gjendet një zgjidhje. Ne mendojmë se në një moment të caktuar kjo do të jetë e mundur edhe për Shqipërinë. Do të mirëprisja në këtë kuptim një paketë minimale ku të dyja palët bien dakord.
Pra njëra palë të bëj këtë dhe pala tjetër diçka tjetër, në mënyrë që të bëhet hapi i radhës drejt integrimit evropian. Both parties agree, okay, we will do this and this in order to make the next step into the EU integration. I hope your positive message will be heard. Shpresoj shumë që mesazhi juaj të dëgjohet. Ndërkaq, në mars të këtij viti, gjatë një diskutimi mbi integrimin evropian të Shqipërisë, ju thatë se vendi ynë ka mundësinë që të marrë statusin kandidat në qershor. Dhe shumë e kanë komentuar këtë si një ndryshim të qëndrimit Hollandës apo si një sinjal pozitiv. A është vërtet kështu? Mendoni se Holanda është pak më e bindur tani? A more positive position of the Netherlands. Do you think that Netherlands is a little bit more convinced now? In the Netherlands, as such, we are waiting for the report of the Commission to be published. Holanda po pret për raportin e Komisionit Evropian që të publikohet dhe që do të tregojë se sa progres është bërë në Shqipëri në muajt e fundit, pra që prej nëntorit të kaluar. Ndaj le të shpresojmë që raporti do të jetë pozitiv dhe që ne të mund të mbështetim konkluzionet e tij dhe më pas vendimi do të merret në fund të qershorit në Bruksel. Of June in Brussels. But still, I didn't get it. The position. Let's presume. Por le ta marrim të mirë qenë që raporti i Komisionit Evropian do të jetë pozitiv, siç ishte edhe tetorin e kaluar. Mendoni se zhvillimet e fundit në Shqipëri përbëjnë një trend pozitiv për të patur një qëndrim gjithashtu pozitiv nga vendi juaj? To be more positive as your country, to have a more positive or a change, a different point of view, assessment. Për mua në këtë moment është e vështirë ta them. Ju e dini që edhe në vendimin e vitit të kaluar pati rol edhe parlamenti holandez. Parlamenti do të thotë fjalën e vet, ashtu si edhe qeveria, sepse ministri dërgon gjithnjë një letër parlamentit ku shpjegon qëndrimin e qeverisë, i cili më pas diskutohet në parlament. Ndaj na duhet të presim që të shohim se si Holanda e sheh situatën në këto momente. Sends a letter to Parliament explaining his position. It will be discussed in Parliament. And so we have to wait and see how the Parliament in the Netherlands. European integration, as you know, is based on Zoti ambasador, integrimi evropian bazohet në vlerat europiane, që janë kërkimi vazhdueshëm për respekt dhe tolerancë. Besoni që klasa politike shqiptare i ka kuptuar me të vërtet këto vlera dhe i respekton ato? Their European values. Yes, absolutely. Certainly, if I talk to them individually, they know exactly what the European values are. Pa dyshim që kur flas me politikanët individualisht, ata e din shumë mirë se cilat janë vlerat europiane. Holanda, duke qenë edhe një prej 12 vendeve themeluese të Bashkimit Evropian, e ka theksuar gjithnjë se nëse doni të bëheni pjesë e BE-s, çka ja themi jo vetëm Shqipërisë, por çdo vendi aspirant, kjo ka të bëjë me vlerat e demokracisë, sistemi të mirë gjyqësor dhe një demokraci funksionale. Dhe në Shqipëri e din fort mirë se çka presim prej saj dhe çka pret Holanda nga ajo apo të gjitha vendet që duan të bëhen pjesë e BE-s. Also in Albania they know exactly in that sense what is expected and what the Netherlands expect from new countries if they want to be a part of the EU. But you said when you talk to Ju them thatë kur flisni individualisht me ta, po në punën e tyre të përditshme? Daily work do you think they really understand or have really? Well, then sometimes it's a pity that sometimes the political rivalry of the political positions. Ndonjëherë është për të ardhur keq që rivaliteti politik i qëndrimeve të ndryshme politike pengon hapat e mëtejshëm që ata do të mund të ndërmerrnin së bashku drejt BE-s. Ndaj ata duhet i kapërcejnë çështjet e brendshme për të arritur diçka që 85% e shqiptarëve mendojnë se është e ardhmja e vendit. Pra kjo shkon përtej problemeve politike shqiptare. Big future of becoming part of the EU. I finished my questions. I just would like to ask you, do you have a message for Albanian people in general? Zoti ambasador, unë i mbarova pyetjet e mia, por doja t'ju pyesja nëse keni ndonjë mesazh për qytetarët shqiptar lidhur me integrimin evropian, cili do qoftë vendimi i qershorit, në mënyrë që të vazhdojnë të besojnë tek Bashkimi Evropian. Sepse dhjetorin e kaluar, kur u dha një shtyrje vendimit për statusin kandidat, duke qenë në një farë mënyrë refuzimi i tretë randazi, pati shumë zemërim dhe zhgënjim tek shqiptarët, çka u shpreh nëpërmjet mediave sociale. We don't want Europe anymore. Let's go to Russia. This was. So do you have a message about this? Well, the message is that it should really be an Albanian process of change.
Mesazhi është që ky duhet të jetë realisht një proces shqiptar ndryshimi. Ne kemi përcaktuar disa pika në horizont, që edhe ne vetë po i ndjekim për të garantuar një të ardhme më të mirë për qytetarët e Hollandës. Edhe për Shqipërinë vlen e njëjta gjë. Përpiquni që ta bëni këtë proces vetë, sepse është ai lloj ndryshimi që sjell mirëqenie sociale dhe ekonomike dhe prosperitet për vendin nëse do shkoni drejt rrugës së BE-s. Pra është procesi juaj dhe ne do ta ndihmojmë Shqipërinë në këtë rrugë. Por është Shqipëria ajo që duhet të ndërmarrë hapa pozitiv në këtë drejtim. Zoti ambasador, faleminderit që ishit sonte në airport. Ishte kënaqësi që isha këtu. Faleminderit shumë. Kemi përfunduar këtu këtë bisedë me ambasadorin e Hollandës në Shqipëri. Kemi diskutuar për një sër çështjesh të rëndësishme, veçanërisht këndvështrimin e Hollandës për një sër zhvillimesh politike të ditëve të fundit në Shqipëri, veçanërisht edhe për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Faleminderit që na ndoqët, bashkë natën e mirë.